Në vitin e kaluar nga arkesat e kapur atje, me vogla ishte 1.8 ton. Me vogla ka ishte 1.8 ton. Tani, dhe vitin e kaluar në poema më në 17-18 korrik, ne kemi diskutuar këtu, për dy nga arkesa që hynë në portin e Durrësit brenda 48 orëve dhe ishin 2.2 ton. Pra ju thoni që në Ekuador ka personazhe me influenca shumë të larta. Ne sot duam apo s'duam, po se kam përmend fare Gramoz Recepin deri tani, që është personazh i njohur në gjithë media botërore, është bërë gjithandej e kërkon Gramoz Recepi nga Velç. Se ai ka ikur ka dalë dhe nga Burgu tani atje dhe shqiptarët aty janë të lidhur me bosët lokal. Për shembull, njeriu që ishte i lidhur Gramoz Recepi, Zambrano, u vra. Doli me licencë avokati nga Burgu dhe sa doli nga Burgu e vran. Sa ti krimi komandohet nga Burgu. Sot bosim i madh Ekuadorit ndodhet në Burg. Është Fito, ky ishte numri në listën e Ekuadorit, ky ishte numri 3. Ky që u kap, pra gato. Dhe sot lufta në Ekuador bëj autoritetet amerikane, kartelet meksikane, kartelet kolumbiane, sepse Ekuadori është lënë me sa pashu qëllimisht një vend i pakontrollueshëm që të bëj këtë mision, të jetë porta shpërndarse e kokainë. Ekuadori vetë nuk prodhon kokainë. Kokaina vjen nga Kolumbia, nga Peru, nga Bolivia. Pra Ekuadori vetë nuk prodhon kokainë. Por fakti që ne jemi kaq prezent sot dhe kemi kaq shumë shembuj. Thash deri para një viti shqiptarët përmendeshin për vrasjet aty, për atentat. Një nga shqiptarët që ishte bërë atentat në Ekuador, e kërkova tani së fundi, u mendoja që ishte në Burg në Gjermani, shqiptar nga Kosova, ai kishte filluar dhe po ndërtonte një kompleks rezidencial në Prishtinë. Pra nuk është ne jemi vetëm tene. Se ne jemi dhe miq edhe kështu. Megjithëse që merresh të gjitha nuk të Po në një mëndë që mund të hashë në një hunga këta... Po tani, po nuk e kujdes, hylli më së duke të që ditëshme. Si të pjese... Pjese lojës është da. Jo, është rezikshme dhe? Pjese lojës është da, jo? Gjithësi, brënda... Asaj që ka... Se japin këta dhe... Sigurisht... Thonore, ky pse e kruan ka i shumë. Hylli, flasim për grupe... Se bote madhe po betë kërë. Flasim për grupe që kanë shtrirje në tre kontinente, për ata Shqipëria shumë e vogël. Këtu, dhe atë që njohim, që pashu në atje, nuk kishte një personaj që përbënde në i nivel. Shumë i rëndësishëm. Kishte një personaj që i nivelit lartë, pra nuk i ka dhe një goditje narkotrafikut shqiptar. Narkotrafikut, se mafje është fjale madhe, për shqiptarët e ende nuk janë një mafje vërtet. Pra, nuk ka pësuar në i dëmë të madhe. Sigurisht që ata që janë atje, kur u ekspozojt e emrin, nuk kanë mirë. Sigurisht lajmi për presidentin që doli atje, ma bën me dije për para, sepse ishë vënd në djeni që mediat e kuatariane do publikoni një lajmë dhe ku do akuzoni shqiptarët. Ajo që rezultoj nga ju që pashu në Ekuador, është fakti që organizatet në mëdhaja shqiptare, të cilat kanë shkuar në vëndburim, pra, pse kanë shkuar, qatë duan shqiptarët, pyetja që bëre ti, qatë duan në Ekuador, ka që lari, pra një që anë lari. Ne shkuam në Ekuador për të maksimilizuar fitimin dhe për të kontroluar linjat e trafikut. Pra, vajtën e Ekuador, Ekuadori është quhet vend origjine. I mallet. Ti e ngarkon vetë aty ngarkesën. Nëse ke lidhje të duhura, ke njohje të duhura, dhe ti në bazë të fuqisë që ke, në bazë të garancisë, fuqisë monetare, të lidhjeve që ke, ti aty mund të nisësh ngarkesat në drejtim të Evropës, të Afrikës, të Australisë, këto janë ngarkesat që janë kapur vitin e kaluar. Pra shqiptarët po çonin në Australi, janë kapur duke çuar në Afrikë, janë kapur duke sjellë në Europë. Dhe ngarkesa më e vogël që shqiptarët u kapën në vitin 2022 ka qenë 1.8 ton. 1.8 ton thotë. Kokainë. Ngarkesa më e madhe ka qenë 7.5 ton. Imagjino në këto përmasa, sa do që të mundohemi ne sigurisht që këto operacion, për shumë, javën e kaluar folëm bashkë, dhe më të thashë që është kapur një në Burkina Faso, me anje peshkipi. Pra, që atë mundohen shqiptarët në Burkina Faso? Në Guinea Bissau, në Guinea Bissau, që atë do një shqiptarët me peshkaregja, që i kishin blerë peshkaregja, e kishin marrë nga 900 kg, ishin kapur, por ishin një operacion që nga kjesa ishin për logaritë në dragetës italiane. A ka personajet të tjerë? Qëfar do të theme këtë ylli? Pra, ata që janë të vendosën në Ekuador, janë, si themon, konsuit ose ambasadorët e krimit organizuar shqiptarë. Ata nisin, ata janë aty përfaqësues, një pjesë atyre ka shqiptarë që janë pengje, deri sa nga rkesa të shkojnë në vënd të dorëzohet dhe të bëjt pagesa, rrinë edhe pengë aty. Ka pjotë rraset tila, në pash pjotë rraset tila. Por, sot ne jemi në fazën kur shqiptarët që janë të vendosur atje, pra, ata që njifen si personajën të rëndësishën bëtë në krimit, janë emisarët e bosëve të mëdhenjë që rrinë Dubai ose rrinë në Europë.
Pra këta në përfaqësuesit. Paraja që fitoi atje, pra që fitohet në Ekuador, ku e ka se ne ajo na intereson? Ku shkon ajo? Një nga ankesat që kishin ata në kontaktet që patëm atje ishte fakti që ata donin ta sillnin këtë para në Shqipëri. Po ata thoshin ne nuk e sillnim dot në Shqipëri, sepse në Shqipëri thoshin ka vetëm një mundësi. Ne duhet ta çojmë paran, thoshte ai, te kompanitë më dha, s'kemi rrugë tjetër ku ta çojmë. Dhe nëse e çojmë te kompanitë më dha në Shqipëri, kompanitë më dha kontrollojnë policinë, prokurorinë, gjykatën dhe thonë nëse mund të na arrestojnë dhe na humbin lekët. Dhe mundësia tjetër e tyre kush ishte? Ti çonin në Dubai. Që ata i çojnë në Dubai. I çonin në Dubai. Pra, sot ata me e vetme lidhje që ata kanë me Shqipërinë është origjina. Dubai bën dursin këtu. Tani nga Dubai do gjetur linja që do të cilën në Shqipëri, sepse pikërisht ajo është pra, në vendin në qytetin ku shkova atje, po marr vetëm rastin e Guayaquil që është porti më i madh i dërgesave nga Amerika Latine të kokainës, është në rang botror, nuk është thjesht për Shqipërinë. Pra në Guayaquil. Unë kisha dëgjuar këtu me Yllin kemi qenë në emision, këto të kompanive të bananeve, këto të autoritetet tona që thoshin që atje kontejnerët janë të kontrolluar, të stampuar, të skanuar, e të që ishtë atje, atje mund të fusi edhe një elefant në kontejner dhe një elefant. A e merë do të, a ke garanci ku do të marrësh? Dhe prandaj duhet porti i Durrësit. Do të kemi një vend më korruptuar se ne. Kishte 4 porte Guayaquili, nga këto 4 porte, 3 porte ishin jo më korruptuar. Ata janë në nivel global, një nivel për nivelin e korrupsionit, shumë të lartë korrupsionit. Vetëm një port ishte i sigurt, nëse mund të quhej i sigurt, dhe ai port ishte marrë në koncesion nga holandezët, të cilët kishin aeroportin e Guayaquilit në koncesion. Dhe për ngarkesat që shkon, pse kishin marrë holandezët? Sepse porti i kryesor i zbarkimit në Europë është Rotterdami. Dhe holandezët për të mbrojtur veten, nga që nuk ja dolën dot në Rotterdam duke shtuar kontrollet e masës sigurisë, çfarë bën? Shkuan dhe morën portin atje me koncesion dhe që të kontrollonin ngarkesat e tyre, i kalonin në skanner që atje. Pra, gjithë panoramën ta bërë për të kuptuar që ato ngarkesat me banane që kapin në Shqipëri janë një thërrime Në gjithë industrinë e madhe që qarkullon lart e poshtë para. Çu ndodh me gjithë krimin? Dhe me gjithë ne jemi te pjesa që interesonte për Shqipërinë. Dhe fakti që unë nuk kam besuar që shqiptarët mund të arrinin në këto nivele, sepse ishin faktor atje. Ne shqiptarët nuk janë shumë. Serbët ishin 50 herë më shumë se ne atje, prezant. Aty. Aty se ishin para nesh. Shqiptarët sa ishin aftësisht? Shu që ndodh me shqiptarë? Ky shërbime inteligjente tha 4000. Po nuk mund ta them të saktë atë sepse kanë dhe familje thonë. Jo, nuk është halli i familjeve. Pjesa dërmuese e këtyre që merren me këtë nivel trafiku nuk kanë dokumenta shqiptare. Janë europian. Janë me pasaporta europiane. Pasaporta shqiptare ta ekspozonte. Ata janë me pasaporta italiane, me pasaporta greke. Pra janë qytetarë europian. Pra, shumica atyre që janë vërtet të rëndësishëm në botën e krimit, ose janë me dokumenta vendase. Dritan Gjika është me pasaport ekuadoriane. Pra është ekuadorian. Dritan Gjika është ekuadorian, i vendosur shumë herat atje. Ky rrapa i kishe dokumenta ekuadorian. Po, si mbas kësaj që thonë mediat e Ekuadorit, ky është i personazh që kishte lidhjet forta në rrethin e ngushtë presidentit të Ekuadorit dhe kishte lidhjet forta në administratë e Ekuadorit. Por fakti që shqiptarët kanë vajtur në këtë nivel dhe po fliten në këtë nivel dhe rastet, pra mos merrim me ato që i mendojnë, por me ato që janë fakte, thashë, me origjinën në Shqipëri. Ata në Shqipëri vetëm kur i kërkojnë për të dhënë një dorë mund të vinë. Pra, siç është porti i Durrësit. Shikoj, ata nuk janë kështu akmarrës. Problemi i tyre është kur dikush mban qëndrim në favor të një pale kundër atyre. Rëndsi ka mos është pale në luftën mes tyre. Do të flet për gjithë njësoj, ata nuk kanë, se kanë problem. Po fole për gjithë njësoj, nuk kanë problem fare. Jo, nuk kemi ende kërcënim serioz për ta. Troç. Ne nuk kemi ende kërcënim. Por kur bësh pjesë e një pale tjetër dhe përdor informacione, jo në çuptim nuk kemi. Ja, ja. Ja, nuk kemi ose në çuptim nuk kemi. Media jo, për masat që kanë ata sot dhe ajo që flasim ne, po që flasim në studio, unë kur thosha këto gjëra për 4 vjetësh, më duke edhe vetë kur mbante emisionin të shënuar do ta do thon këtu se është Terezi. Kur vetë i shoh atje, pra ne jemi shumë larg atyre. Ata kanë shkuar sot në operacione shumë të mëdha. Kto që thënë shqiptarët do thonë. Shqiptarë, flas për grupet kriminale shqiptare. Por ne kush jemi se po bëni krasim? Ne, flas qytetarë shqiptar. Shqipëria, media shqiptarësi, media gjithë. Shqipëria si vend. Media nuk e quajmë. Policia, prokuroria. Se kanë shkojnë më në shtesë tjetër. Ta lëmë. Në kuptimin e furnizimit të Shqipërisë. Nuk është shumë e rëndësishme kjo. Nuk po flas për Shqipërinë. Është një pikë tjetër tani. Se jamit, nuk po flas jetë për. Ata ne jemi vetë që nuk provojmë thuaj se këto lloj organizatë. Se jamit. Nuk e kanë organizatë ndërkombëtare kriminale. Shumë e vogël për tasën.